Ushtari serb kryente marrëdhënie me mu përpara syve të vëllait tim. Përshëndetje. Dua ta shkruaj këtë histori jo me e përkujtu, por me tregu që ka shumë raste të këtij lloji që nuk janë zbarë në dritë ende. Jam një grua 37 vjeçare dhe jam e martuar. Fëmijë për fat të keq nuk kam, mbasi që jam martu, tani vonë. Unë kam lindë në Kosovë dhe baba me ka vdek shumë moti. Do me thanë, nana në ka rritë mu, dy motrave edhe dy vlaznin e mi. Vllau jam i vogël, ka qenë pak i semur. Por ka qenë i semur pak psikikisht, sepse nuk ka ditë me fol, edhe me logjiku shumë. Por ata që nuk e din, është një semundje dhe një ngadalësim i zhvillimit e trunit. Ai ka qenë i shëndosh fizikisht, por psikikisht ka pas pengesa. Historia jam rikujtohet në kohrat e luftës. Në vitin 1998, si që dini ju krejt, lufta në Kosovë krisi dhe ishim të detyrum me u shpërngul prej fshatit dhe me vazhdu me shku në Maqedoni, atje ku na pritke daja im. Problemi jem i vetëm gjatë luftës ka qenë qysh me u përkujdes për vëllaun e smut që kam pas gjatë udhëtimit. Nuk me lanë me marë traum për shkak të semundjes që kishte sepse me dhimsej shumë. Dojsha që ta mbroja që mos të mjë të traumat e tjera. Rukëtimi jo në filoj dhe shkjet në avishin për mas. Kur nuk e haroj dhe me kujtohet si sot, ishte një serb i veshun me teshat e ushtris edhe ma boni, ti ndajo pri familjes. Unë filova që të qaja edhe të vujt edhe të bërtit që jo mos mdanin nga familja. Ai nuk dojke që me ni. Dojnë të vetëm që me esë unë sa ma shpejt, sepse më shtynë të me dorë edhe unë isha detyru me që me esë për para ti. Kishte qenë një shtepije vogël aty në malë. Aty e kishin pas bazën për me i lëndu shqiptartë, sepse e mbaj mend që gjeja roba të femrëve të tjera që i kishin bet aty. Aty me futi serbuj dhe me tha që prit këto. Unë prita edhe mbasi 10 minutave e pash që e kishte marrë edhe vllaun tem të vogël i cili ishte i semut. Edhe na futi të dyve në atë shtepi. U gëzova kur e pash vllaun sepse e dija që tash e kam afer. Por nuk e dija se çfar do të ndodhte. Dhe pse në ndau a i veshnet e dyve. Erdi prap a i serbi dhe po alen altin mbi komod nalt. Edhe po më drejtohet mu edhe po më thot, deshu, pra zhveshu, sepse sot ka me mësu vllau jat i smut se çka është me kry marrëdhënie. Unë nuk mujsha me përballu faktin që në sytë vllaut dojke me kry marrëdhënie me mu. Ai nuk ishte normal. Unë janisa me ju lut, i thasht lutem jo, por nuk kryke pun kur zgjan lutja ime ndaj ti. Filloj të krynte marrëdhënie me mu para syve të vllaut tem. E kam këshur njëherë vllaun në sy edhe ati ju mushen të dy syt me lot për shkak se nuk kishte kapacitet që me mdihmu edhe filloj me e prek në shpin ushtarin serb edhe të mundu me e tërhek primeje. Por serbi vazhdonte me kry marrëdhënie me mu. Por prej nervozës e kryti punën e vet edhe u qu edhe më tha që ky po don mu me mshu apo çka e ka, unë i tregova që është i smut dhe mos ja ven veshin. Por ai u nervozu, e ka marr altin që e lambi komod, edhe për një minut më rotullu komplet bota jeme. Ma myti vlan para syve të mi. Mu më përdonaj edhe më boni qyqe, e vlan e smut, e turt edhe të pafuqishem, ma myti me një plëm. Mu më tha je e lirë. Ma tha, si kur tisha në i qenë i rrugve. E ka pa vllaun, i cili ishte mlum gjak, pa shenja jete, u mundova me ngre në përmal, por nuk isha fuqi as unë mo. Trauma me lodhi dhe me boni që të bahem siguri. Bas dy ditve u takova me një polis rrugës në mal. Kisha mbrit në Maqedoni, dhe prej frigës nuk mujsha as me folë.
vetëm u drilësha, s'kisha ma as fuqi me fol as kur gjatë tjetër. Po për fat, kishte qenë një polec shumë I mirë dhe e verejti që jam shqiptare, me qajt drejt dhe të kampi ku rishin shqiptart. Aty takova disa kushërit e mi, ku edhe me qun, të nana ime. Lotët dhe bërtima e nanës tem kur me ka pa, kur s'ka me I haru dhe ende I kam në vesh, atë bërtim. Bërtit ke me krej zonin që e ka një njeri, thonë të ku e kena djalin qika jeme. Kur këtë fjalë s'ka me haru, me ratë e fiket me njëherë kur bërtiti nana. I thash, nana jeme bono e fort, se djalin a shkaj për tjetërën bot. E I thash, e mu moj nana jeme ma mori që I knin Serbi I poshtër. Në atë moment, nanën e kanë lëshu kamt edhe u kanë si e paralizume. Ska mujt as me fol as kur gja për një javë, deri sa me disa qetsus ja kena stabilizu gjendjen e saj. Vujtja nanës të dyja kamt mi ka shtin dhe. Mbrojtjen e vllaut fatkesesht nuk kam arrit t'ja baj. Me shumë mall dhe me lot e kujtoj vllaun tim dhe shumë jam e mërzitun se sot e ka për vjetorin. Kisha dash një herë me ka për qafe e me I thanë, më falë vla që nuk mujta me të mbrojt, e më falë vla o jam, qepe e motrën tane, tuja kryat punën shka o I flist. I kam vesh edhe pak fjalë për rinin e sodit që e kanë haru shpejt luften, sa që kanë fillu me u shoqnu edhe me serb. O motra vlaznit e mi, mos e boni as një herë shok shkaun, se unë jam der viktimat e luftes e ka me mira tjera si kuronë. Po I madhi zat ja u ktheft krejt aty në serve që kanë bë tortura mbi popullin ton, e kur mos I lash zoti me I qelë syt ata. Unë ende mbaj terapia psikologjike e dhimten për brenda meje kur s'ka mujt me hek. Vëllau jem pushon e pache dhe të donë motra jote shumë. Të gjithë juve që jo erdi keq, sa do pak për mu, bëjni video në like, e sidomos jo që jeni kunder serve dhe kunder krimeve të Serbisë që kanë bënë Kosovë, bëj një video në like. Faleminderit shumë të gjithëve. Përshëndetje. Dua që të shkruaj këtë histori, jo me përkujtu, por me tregu që ka shumë raste të këtij lloji që nuk janë zbardhë në dritë ende. Jam një grua 37 vjeçare dhe jam e martuar. Fmi për fatë të keq nuk kam, basi që jam martu, tani vonë. Unë kam lindë Kosovë dhe baba me ka vdek shumë moti, do me thonë nana në ka rritë mua dhe dy motrash edhe dy vlaznin e mi. Vllau jam I vogël u konë I smut edhe psikikisht, por jo fizikisht. Nuk ka ditë me folë edhe nuk ka pas shumë logikë. Për ata që nuk e din, është një nga dalsim I zhvillimit e trunit. Ai u kanë ishnosh fizikisht, por psikikisht ka pas pëngesa. Historia jam rikujtohet në kohrat e luftes. Në vitin 1998, si që dini ju krejt, lufta në Kosovë krisi dhe ishim të detyruar me u shpërngul prej fshatit e me vazhduhe me shku në Macedoni. Kuna prit këdaja, problemi jam I vetmi gjatë luftes u kanë si qysh më përkujdes për vllaun gjatë udhëtimit, që mos me lanë me marë trauma për shkak të smundjes. Rukëtimi jonë filloj edhe serbet na vishin për mas, kur nuk e haroj dhe më kujtohet si sot. Ishte një shka edhe I veshun me teshat e ushtris edhe ma boni që ti ndaju prej familjes. Unë duke qajt edhe duke vujt I thash që jo mos mdanin ka familja, por ai nuk doj keme ni. Serbi vetëm thoshte që et sa ma shpejt. I shkon një shpije vogël në malë aty dhe e kishin pas bazën këta për me lindu shqiptart. Aty me futi dhe krye mardhenje me mu për para syve të vllaut tim. Të gjithë ju që jeni kundër Serbisë, bëjni video në like. Faleminderit shumë të gjithëve.